është kremtuar këtë të diel në kishën Apostull Pavli, shën asti në Durrës, jetëndërrimi I Apostollit dhe Ungjillorit Joan, Theologu. Këtë të diel të krishterët ortodoks kujtojnë jetëndërrimin e Apostullit dhe Ungjillorit Joan, Theologu. Joani është një nga 12 nxënësit e Krishtit, I njohur si nxënësi I dashur I tij. A ishte peshkatar bashkë me të vllajin, Jakovin, dhe të atin e ti, Zebedeun. Joani ishte një nga tre nxënësit e brendshëm të Jezuit bashkë me Petron dhe Jakovin, nxënësit të cilit Zoti Krisht Jezu I besoi nënën e ti kur ishte mbi kryq që të kujdesej për të. Shën Joan teologu është ungjillori I dashurisë, jo vetëm për faktin se gjithmonë këshillonte të kemi dashuri, por mbi të gjitha e tregoi dashurinë me vepra edhe me jetën e tij. Ai pati një rol shumë të rëndësishëm në kishën e Jeruzalemit dhe më vonë u bë episkop I Efesit. Në kohën e sundimit të perandorit romak, internohet në ishullin Pamptos, ku shkroi librin e zbulesës. Kur u kthye në Efes, shkroi Ungjillin dhe tre letrat e tij. Ungjilli është shkruar në kishën e Efesit rreth viteve 85-95 pas Krishtit. Ishte I pranishëm kur e arrestuan, kur u gjykuan, por edhe kur e kryqëzuan në Golgotha. Qëndronte poshtë kryqit të Zotit bashkë me Shën Marinë. Mori pjesë bashkë me Apostull Petron dhe Jakovin në ngjalljen e vajzës së vogël nga Zoti Jezu Krisht. Ishin bashkë me të në malin Tabor, gjithashtu edhe në Gjistimani, kur Jezui lutej në mal për para se të arrestonin. Fjeti në paqe rreth vitit 105-106 pas Krishtit në Efes të Azisë Vogol. Ungjillori me anë të ndriçimit hyjnor parashikoi vdekjen e tij dhe kërkoi nga nxënësit t'i hapnin një varr në vendin që u tregoi. Menjëherë pas hapjes së varrit, hyri brenda në të dhe fjeti në paqe. Disa ditë pas vdekjes, nxënësit e tij bashkuan më shumë të krishterë dhe shkuan rreth varrit. Por po çudi, trupi I tij nuk ndodhej aty. Varri I Ungjillorit u bë një vend mrekullish për popullin. Çdo vit në atë datë varri gjendet I mbuluar me një lloj hiri që të krishterët e quajnë man. Shumë të sëmurë lyeshin me këtë hi dhe gjenin shërim. Kisha e shenjtë e kujton çdo 26 shtator jetëndërimin e Apostollit dhe Ungjillorit Joan.